Mërzitshëm anglisht, kështu, pse duhet bëj anglisht? Nëse Përshëndes. Faleminderit. Përshëndes. Faleminderit. U futa dhe kisha një pije kështu soda në dorë. Ajo zysha ma bëri: "Po ti pse ke ardhur me pije me soda në dorë?" tha, "se do t'i tregosh këtyre që ke mundësi të blesh?" Unë ngela Si, kështu si? tash rreth e rrotull. Këtu Këtu, këtu. këtu. Po këtu sa atje Po atje vije me pizhame dhe ngela kështu kam dal, mbaj mend, kam dal duke qarë, hera e parë dhe e fundit që kam qarë, sepse s'po e kuptoja çfarë po ndodhte. Po ti qan shpesh edhe jashtë, Jo, nuk është qaj. se Unë jashtë nuk qaj kurr kështu në publik, kam fjalë. Mami im për shembull, po thoj se asnjëherë s'u ka parë duke qarë. S'kam të drejtë. Qa? Ildi, Indri duke kërcyer me Mozën. Para kamerës. A e disa u zhgënjye Moza kur unë i thash që a ishe ti aty? Jo. Kur? Tha, mirë që bëra një intervistë tani me kamerën, tha, u knaqe se kjo intervista që do bëj me ju, tha, e di që nuk do ketë, nuk do jem vetëm unë. Thash, Moza, ti e di, thash që kamerat nuk xhirojnë gjithkohës tek ty? Jo, tha, ato ruhen në YouTube të gjitha. Jo, Moza, i thash, janë dy kanale dhe her pas here jemi secili, pra sa moment është këtu, pastaj shkon aty. Jo, më tha mua, janë të gjitha të xhiruara, tha, dalin në YouTube të gjitha. Okej, tha, shumë rregull. Kaluan një 10 minuta, ato dalin në YouTube gjitha. Janë të ruajtura të gjitha. Sara. Po të triste, Soni, Soni. Ha? Peshqir, po thot. Peshqir, te make-upi. Ka peshqir te make-upi. Jo, s'kam lënë. Po kush është logjika që ato që them unë mbeten të rjetën aty dhe mund të Po, pra, po, që rishohin mua një? më ndjekin gjithkohë. Damn. Andaj ajo bën ato lloj performancesh, se ajo mendoj që kjo kamera se më drejtohet mua tani, është gjithkohë duke xhiruar vetëm çfarë them unë. E kupton? E kupton? E kupton apo jo? Ta ta ti ta ta ti ta. Do një banane? Jo, u habita ku e gjete se në mëngjes erdha dhe zgjeta. Ishin të fshehura mbrapa kivit. Seriozisht. Po. Tashmë fshihet çdo gjë në këtë. Do na fshehin kartën higjienike në një ditë. E se me 13% është normale që të lihet diçka më një anë. Më erdhi maska. Po, bravo. E jote apo? Jo. Një. Është kështu që e lyen. Ah, që do lash pastaj. Po nga këto, ke nga këto? Jo, nga ato s'kam më. S'ke më? Po që do vëmë sot? O, sa e bukur është kjo. Atë pra maskën. Me të lyer? Po. Do provoj me të lyer? Do më lyesh dhe mua sonte. Ajo mbahet derisa të bëhet e të dukshme. Është me scrub, me scrub? Jo, ajo është me alga. Me algat e detit kuq, e di, e di. Të zi. Edhe me krip Himalaje. Bën ti skincare routine me gocën? Bën skincare routine me gocën? Jo. Jo? Jo, s'bëj. Jo, s'bëj. Me gocën bëjmë video për TikTok. Ri, ri. Hajde me mua të bëjmë një kështu. It's your birthday. Bëm një, qa bëm një tash në fund, ka rrezik ta ketë fut gjatë kohës që unë kam qenë këtu. Si që është një trend kështu, unë duke ndihmuar babajn duke bërë për punë. Më vuri të vë një poç edhe vetë rrinte. Edhe unë i thosha, ma jep pak, po. Edhe vej unë si përfundim, e heq pocin e vjetër. Këtë e kemi bërë këtë me këto, me gojën me ujë, me këto. When I throw 20 deep, it's always drama in the club. Yeah, I roll with Dre, everybody show me love. When you select Ka qenë një trend në fillim fare, se siç ajo të ka ty nga Dartin kështu se Darti s'do fare të bëj video të tilla. Edhe ka qenë një trend që drejtoje dorën, hiqe dorën, fërkoje këtu, drejtoje prap dorën, nuk e prek dot. Ishte dora e shkurtër, po. Po, edhe ja bëra unë Dartit, edhe e bëri kështu, pastaj e preku dhe thash, ua! rap game in the trunk, focus, man. My money on my mind. Se që ishte një, kur i shkon, kur i shkon gocës, kur ajo është jashtë, i shkojnë prindrit edhe ulesh te restorant dhe edhe zgjedhim në menu dhe ku diun, si që ishte një variant që goca thot unë do marrë shumë gjëra se ti do t'i paguash, ku diun, si ishte një A, se nuk është shumë e shtrenjtë. Po. E di. To our girls, 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, I'm a girl. I'm a girl, Thunderbolt say, well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Oh, I gotta get right that things to turn you on. And girl, I wanna be a papa, you can be the mom. Oh, oh, I tell the girl, them broke out on the floor, from you don't wanna work this papa. oh, oh. You want a man, but can't turn you on, girl, make I see you when them a call ya. Can't stand for the long, nah, eat no yam, no steam fish, Sa mund jetë ora? but down in Jamaica, 11 e gjysë 12? Kaq, 1:30. time cold, I wanna be Keep pretty on, I got the right keeping you shelter you from the storm. Got the right that things to turn you on. Wanna be papa, you can be the mom. Oh, oh. Nuk ka se do rregulloj koha sot. A do ato mendova. Unë majin me shi nuk e maj mend ndonjëherë. Po, Me shi gjithmonë. është maj, Javët e para po. atëherë jam trashur unë këtu dhe s'maj mend asnjë gjë. And I got the right temperature. shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn Drop it like it's hot, drop it like it's hot, drop it like it's hot. When the pigs try to get at you, park it like it's hot. Tani. Park it like it's hot, park it like it's hot. Get an attitude, pop it like it's hot. Hajde, hajde. Ku shkojmë? Brikena. O, më lodhët më e. Faktën thrit me mbiemrin, mbiemrin e lexon dot. Brikena Bajko. Përshëndes të gjitha brikenat kudo që ndodhen në Shqiptari dhe jo vetëm. Është edhe kjo një ndër... Do ju bashkojmë së shpejti sa dalë që këtu do Prandaj dje do ke ato ndryshoj emrin. kutijat e bëjra gjë kishte shkruar Blerina, Blerina, Blerina. Do. Edhe të pasqyra e ka. Po. Ha. Kaq, mjafton. It's still Dre Day, AK. Though I grown fly, can't keep it home a lot. 'Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How? My last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say rap's changed. They wanna know how I feel about it. Dr. Dre is the name, I'm ahead of my game. Still puffin' my leaf, still with the beats. Still not loving the look. Still rock my khakis when it comes. Henry, Henry. A sot kemi tas qebab, ë? Jo me. Po, a tha që do ta bëte visi? Po, po nuk është ashtu, nuk quhet ashtu më. Henry ka larë pjata gjithë natën. Gjithë natën, ë? Henry.